Jemi rikthyer në skenën e bukur të spektaklit Odeon për të kaluar në një kaptinë tjetër që ne e kemi quajtur Parlament në skenë. Në këtë rubrikë sonte kemi një musafire tepër tepër të veçantë. Ajo do të vijë pas një karriere të bujshme e të gjatë për të sjellë momente humori e satire. Zonja dhe zotërinj, Drita Duraku alias Nusja e Gostivarit. Si je, a mujte, a je mirë, a u lodhe, si kalove? Unë mirë erdha shyqyr pi Zotit, mirë kapërceva udhës, shumë mirë. Po si kalove rrugës? Drejt të dëftoj, direkt kështu tu erdhë shyqyr pi Zotit e kom marrë vozaçkën. Au? E në ka u gëzu. Atëhere, do të dëftoj. Ha. Se kemi mysafirë nga të gjitha anët e tokave shqiptare. Kështu E kom posaç, qef e unë. posaçërisht i kemi do mysafirë shumë të dashur që vijnë prej Iliride. O, mirë se vini! Bravo! Vendasat e mi. Po mirë, faleminderit që erdhe. Si kalove rrugës? E, rrugës, thash, mo, i hipa limuzinës, drejtën e, ke, aty ke huduti. Kur erdha ke huduti, ai më tha, ka de ke odi, unë vë sa u nervira. E në unë di, e marr vesh po kështu u bona, sikur i thash atij, qysh thot ky të lutem? Ai tha, po të pyt ky, ku shkon? Unë e thash, ke Ademi, ai u trem, ai polici. Makedoni tha, ke Adem Jashari, thash, ha, ti ishte ai, ti s'ishe këtu, do ishe pa leku ande, jo E ne, për shembull tash, Naim, Drejt të dëftoj atje ke një u bo shumë mirë. A u bo mirë, a? Shkolla, fakulteti, coca plot si goguf që shkojnë ke shkolla. A ka mama ju? Shkojnë, bëjnë ke shkolla. E në politikë ne ta herrim, ne femnat. A ju femrat edhe politikën e keni marrë në dorë? Teuta, Ermira, krejt vlla femnat, kena ecë para. O, sa mirë. Ka mo. E në unë që unë rri ke shpia ne flas gjermon, që në ato shumë më, sa kur shkoj ke Ramazanin në Shvajcari e kështu, e ne mësoj, pa problem. Ka, kam, kam dëgju, kam dëgju që e flet gjermançen. E ne, i rmofsh, na i mom prek, llafet e dinjos nuk nalen. Unë si artiste, më fal. Lene mo, ajo Haxhi Abdilazizejca. Kush është ajo, a Haxhi, a, se s'po ja qëlloj as emrin? S'un e godit gjatë e ka. Po kush është ajo? Ajo është kunata jeme. A kunata jote? Ajo, besom, Naim, nuk është hiq grue majrë. Drejt të dëftoj. Burri jem, kejt, me, me paret burrit jem i kanë bo shpejat, caullet ke shkolla, ajo me santire, me skutaçe, me ballafaqe, me altona, me... Kejt, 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 kejt me paret burrit tem. Besom, ai ditë e natë punon, o Naim. E në të shtonave, në dillave, në hiq nuk nalet. Nuk nalet aty. Ju. Mirë, a po vjen? Ashtu më thot ai që punon gjithë. Kur vejnë i shkreti i lodhën kokë të shpejnës rrinë. Thom greu be burrë, naj punë, ai nuk, ai rrinë. Unë këtë punët veti boj. Ej. Nuse, Po dukesh për mrekulli fustanin modern, fustanin e bukur. Faleminderit shumë për këtë kompliment. Drejt të dëftoj e halis për këtë natë e qepa. Se një ditë tu nejtë aty telefonit zërr, e në unë thash, hallo, dashurimi më fkati. Uaj, mami hec, e zvrej këse të fkatën një nuse në telefon, kur shkova, kush je më i tej, kur qeshi një zua ju amel. Uaj na i me i ca te ja. Edhe? Unë më tha, nëse tha rmofsh, ca tha të vejsh, tha se e kemi një tubim të madh me këtë shqiptaret për këtë dinjojës, kjo është ëndrra jeme be vlla sa ma i rrim këtu, e ne sa më vejnë ta hita këndoj kojken, o, ku ka si ti o Shqipëria ime. E ne unë e thash, mora të shkoj e ne që e pa fustonin, tash s'un vij me brek gjata si të asaj të të zethone. Ajo te t'ja zethone, vëjnë ke neve shpesh. A vëjnë te kjo, a? Vëjnë ke neve se gjatë luftës ka qenë në din ka net atej. E ne vëjnë rrinë ka 2-3 muj. A, nuk po rrika shumë ajo? Jo, na knaq, është pak e mërzitshme, po qysh t'i bojsh, pjak është. Po? E ne unë i thom, moj te ta zethone, kur duhen të flinë gjumë, Thom a don pijame, thot, jo, se i kom done. A keni qenë në pushim dikun gjatë kësaj vere? Si no, për gjithë vjet shkojna. Për çdo vjet, a? Ku shkoni ashtu? Atje ku o la Skënderbeu. Oh, mirë shumë. Edhe si keni kalu? Shumë mirë u knaqem, u shkrejmë Naim veç. Unë shkoj atje se e kem sllastiqaren tonë. Sllastiqaren? Po. Po pse sllastiqare? Pse po i thua qashtu? Po si tash, vërtet, ma i në ashtë i thu, po ene ajo tjetra pastiqeri nuk o shqip. Po, ambëltore më mirë? Shif sa i mençëm, sa mend ti të ka falë Zoti, o Naim. Edhe kur dole në ambëltore? E ne shkum neve në ambëltore me collët, hajt tash dalim pak të shetresim, Kur ngjoj muzikë grçke, muzikë makedonçe, kur nejna makedonçe më u nervira, në sfest keshtura, mu se nejtë si kur jam Prilep. Po? Thash që shobe, thash o ti djalë, pse be me tezën e lishon këto kojka të këqija slave, Thash ko tu pas kojka shqip të mira me ta knaq zemrën. Tha, o motra neve do futemi në Europë. Thash, a me kështu kojka të në fajtë është në Evropa, asnjëherë dhe thash nuk hynë. E në në kofë si shkon, thash, Maqedonia, para Shqipnijës në Evropë, thash, Allahi mu ma marrtë shpirtin pi Zotit. Në nuk besoj. E në ai tha, hajt ti, tha, mos ja fut kot, thash, në fol llafe pista, thash, fute ti, thash, fut, ta fut dreqi, Në bark me ndë në të drejt drejt. Mirë. Nuse, a kishe me përshëndet dikan prej zemër? E ne unë i thom burrit tem kështu, ich liebe dich mein Schatz. Kush aty? Qaj frajeri jam, unë O, Naim Abazi! A s'po dje marrë me femna të huja me nejta. Dhe se po tham Naim Abazi. I ka shfol Mihrijes. Se? Se unë e ti Një shumë asë ishë një Naim, hajgare mos ba. Nuk po bëj? Se me mahia bëhet fëmija bre burrë. Nafaka jote që më ka qëllu qiteli e jo allti. Se? Se? Buqe, buqe, tuj menu, qysh me të në më të gju Buqe, buqe, s'un po flas, mos më shtina me të marrë haz Buqe, buqe, s'un po flas, mos më shtina me të marrë haz Ore rusht, more rushti, shumë po flet e sen s'po di, me mu gju e me marr haz, s'ma lën shej veç bëhesh gaz. Me mu gju e me marr haz, s'ma lën shej veç bëhesh gaz. Ah, ah moj buqe, buqe, bofsha, bofsha, truqe, veç një herë na me ja nis, kam me t'bo si pitla e pis, veç një herë na me ja nis, kam me t'bo si pitla e pis. Shiqer ma ki atë goj Buqe, buqe, baj qa t'thush Veç një herë me m'lon me dush Buqe, buqe, baj qa t'thush Pos një herë me m'lon me dush Kallzo shpejt more budall A ki marka a dollar Deklarohu menjëherë A ki franga a ki kerr Deklarohu menjëherë A ki franga a ki kerr Ah, ah moj buqe, buqe Bofsha, bofsha, truqe O vallohi me shyhret Gjithë fistan kam me ta lyp Me bo ruzhda me t'u gju Franke marki me i harru Ah, buqe bënu sevapli Nuk jam tyrbe as xhami N'dash me kono ti me mu Qato kushte me i plotsu N'dash me kono ti me mu Qato kushte me i plotsu Veç pak buzën me takit Hajt Ruzhdo s'jam budallic Ndryshe duhet me m'ziglu Haj me det ta kom qillu Ndryshe duhet me m'ziglu Haj me det ta kom qillu Ah, buqe s'bofsha grumolloq Luj me barke mos ja hoq Se qashtu po ma ban qepin Takoj hallin ma kon dertin Se qashtu po ma baj qepin Takoj hallin ma kon dertin Faleminderit.